Deshta me ju kallzu edhe një histori. Të kallzoj se puna e çiftelisë shtoni një demir mjaki kam pas thonë këty një herë, unë s'e kom rrinë, thonë, po ka dhe ke plaki nodhë, po kon lojtar i mirë ai, ka lu në Topan mirë, edhe thonë se ka kon i hjeshëm, i pam shumë. Edhe një herë prej herave, është bo një darsëm dikon, ka lu, është një darsma, kanë hec, kanë shku krejt nëpër shpia, një paj Demiri kur në shpi t'vet s'u kthy. Tash është zhvillu historia e kanë vete, kanë këshyrë njerëzit ku është, ku ka shku. A e hangën gja e egra, o myt me nej krua, me nej bunora, me nej sen. Kur kërkush nuk e kene, tej sot kur nuk është zhvillu ajo. E baba si babë, e vret menën edhe kështu se ai çohet deri me një steli dikun, po menja ka s'po të shkon. Jo be babë, s'u bë marak se vllavit tonë s'i ndodh kurgjo. Ka zemrën e babë madhe të ka goty. E më i bitu.